Hiqja e regjimit të vizave Schengen do të jetë i mundur për shqiptarët në vitin 2009. Këtë garanci zëvendës presidenti i Komisionit Evropian Baroja bëri të ditur ministrit i Jashtëm Basha, pas u informua për hapat e ndërmarrë në drejtim të garantimit të kufive, luftës në emigracionit ilegal, krimit të organizuar dhe korrupsionit, pajisjes së pasaportave biometrike dhe plotësimit elementëve të tjerë të parashikuar në udhërfyes. Zoti Baro shprehu bindjen e tij se viti 2009 do të jetë një vit vendimtar për ta kurorëzuar këtë proces. Dhe unë falenderova për mbështetjen e tij dhe sigurova që qeveria shqiptare do të jetë tërësisht e përkushtuar që në 2009-ën Shqipëria përkrah vendeve të tjera të Evropës juglindore të bëjmë pjesë në një hapësirë e cila lëviz drejt vendeve Schengen pa vizë. Edhe pse ministri i punëve të jashtme Lulzim Basha tregoi në Komisionin Evropian rezultatet e arritura në luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit gjatë këtyre muajve, Komisioneri Evropian për zgjerimin Oli Rehn insistoi se këto dy çështje mbeten ende shqetësuese për Shqipërinë. The systemic elements of the judiciary system are strong enough. Sistemi gjyqësor, veçoi Rehn, duhet të tregojë elemente të vazhdueshëm që flasin se janë në gjendje të masin krimin e organizuar dhe korrupsionin, të tregojë se nuk ka të paprekur dhe të shërbejë si shembulli që nuk mund të ekzistojë korrupsioni. Unë jam njohur me punën e bërë, por do të shoh dhe raportin e punonjësve të komisionit që po punojnë gjatë këtyre javëve atje dhe në nëntor do të paraqesin një progres raport objektiv, shpjegoi Rehn. Our own people of the commission people. I assured Commissioner Rehn of the continued resolve of the Albanian government. Sigurova komisioneri Rehn, tha ministri Basha, për vendosmërinë e vazhdueshme të qeverisë shqiptare për të vijuar bazuar në politikën gjithëpërfshirëse, ndërtimin dhe përforcimin e pavarësisë së institucioneve si dhe përforcimin me një shpejtësi të konsiderueshme të terreneve kushtetuese për reformat e bëra në vend vitet e fundit. Considerable speed. Albania has made progress on. Vendi ka bërë progres në demokraci dhe në çështjet e shtetit ligjor dhe po zbaton mirë angazhimet që rritin nga marrëveshja e ndërmjetme e stabilizimit të asociimit sipas Komisionit Evropian, por më shumë përpjekje sipas Rehn duhen bërë në lidhje me kulturën demokratike, pavarësinë e institucioneve të shtetit dhe forcimin e shtetit ligjor. Oli Rehn vlerësoi konsensusin politik, por shtoi se bashkëpunimi ndërpartiak, reforma zgjedhore, ajo në drejtësi, e veçanërisht zgjedhjet e vitit 2009, mbeten çështje të kyçe për integrimin e Shqipërisë. Raporti i fundit i Bankës Botërore për biznesin u vlerësua nga komisioneri Rehn, madje duke shtuar se këto të dhëna për Shqipërinë komisioni do t'ia paraqisë dhe vendeve anëtare për ecurit në këtë fushë.